Zotirazi, njohjen e targave të Kosovës, le themi, e kemi si pasoje presionit të ndërkombëtarëve ndaj Serbisë në kushtet që është, duke marrë parasysh kontestimin e zgjedhjeve, protestave e tjerë e tjerë, a do të kemi, le themi, veprimet të tjera të Serbisë, a mund të kemi si pasoje presionit të ndërkombëtar veprimet të tjera në favor të Kosovës i pret? Këto ishin veprime për të ble paqen me Bashkimin Evropian, sepse gjatë këtij muaji do të definohet qartë se a do t'i bëhet obliguese Serbisë zbatimi i planit franko-gjerman dhe njoja de facto që e tha vetë kancelari gjerman, presidenti Macron dhe kryeministra italiane në takimin e fundit që kishin me dy shefat të shteteve të Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles. Kështu që Serbia bëri dy levizje përpara, dy hapa para dhe zbatoi disa marrëveshje, është shumë cinike ose histerike, ka zbatuar marrëveshjet e para 10 viteve. 2013. 10 viteve. Nëse vazhdon kështu Serbia kur do ta zbatoj planin franko-gjerman, andaj ka bërë disa hipoteza. Po, duhet kemi parasysh që presioni sa vjen edhe rritet nga dita në ditë, prandaj unë ju pyes, a do të ketë vendime të tjera në favor të Kosovës? Sa janë gjasat për ndodhur diçka aty? Serbia ka dhe një hall të madh me opozitën tani dhe me zgjedhjet në Serbi, sidomos me zgjedhjet për kryeqytetin serb. Kështu që Serbia është në një pozicion jo të mirë dhe natyrisht gjithmonë e ka edhe Federatën Ruse e cila tenton ta tërheq kavetja përmes metodave të ndryshme, por do të shihet se Serbia është vërtet e interesuar për të antarësuar Bashkimin Evropian. Nëse është interesuar për të bërë një ditë Bashkimin Evropian, ajo do mos do duhet zbatojë gjitha obligimet në raport me Kosovën.